Do vazhdojmë me horoskopin ditor, miqdashur dhe pahumbur kohë për të shënuar parashikimin e yjeve rreth 24 shtatorit. A thua çfarë po na pret sipas astrologëve? Dashi, në dashuri e keni Marsin kundër, ndaj përpiquni të mos krijoni një situatë të cilën nuk ia vlen të përballeni. Në punë lajme të reja po vijnë, megjithatë nuk është ende koha për të ikur. Demi, në dashuri, nëse keni kaluar kohët e fundit në krizë, nevojitet më shumë maturi. Në punë, nga ana tjetër, ju keni një dëshirë të madhe për të përfshirë. Arrini deri aty sa ndryshoni gjëra, por më avash. Ndërkohë duhet t'i kushtoni vëmendje, shumë vëmendje shpenzimeve. Binjakët, ditë pozitive për ndjenjët. Nëse jeni të interesuar për një person, është koha për të ecur përpara në punë, për projektet e reja favorizohen. Megjithatë, mos nxitoni, por merrni kohë për të reflektuar. Gaforia, me hënën në shenjën emocionale, nisin përsëri me intensitet këtë të premte 24-tit. Nga pikpamja e punës, disa situata do të dalin në sipërfaqe, por nëse keni një aktivitet të pavarur, nuk përjashtohet që t'ju duhet të rishikoni ndonjë marrëveshje. Luani, mundohuni të jeni të durueshëm dhe të kufizoni ndjenjën tuaj të kritikuarit të çdo gjëje. Në punë ka një tension të vogël, ndaj përpiquni të përmbajeni për të mos u përfshirë në polemika, të paktën për disa ditë. Virgjëresha, jeni të vetëdijshëm për ndjenjat që keni dhe dashurinë që doni të jepni, dhe kjo do të hap rrugën për njohje të kënaqshme. Në aspektin e punës, nëse kohët e fundit keni pranuar një detyrë të rëndësishme, tani është koha për të qenë të sigurt dhe të reflektoni pozitivitet. Peshorja, ndoshta kohët e fundit keni vuajtur nga distanca që keni me partnerën, tani më në fund mund t'i mbyllni ato ndjenja në kuti. Kohë më të mira po vinë. Në punë, nga ana tjetër, nëse keni ndryshuar kohët e fundit të vend pune, është normale të ndiheni pak të çorientuar. Akrepi, nëse doni të shmangni telashet, përpiquni të flisni hapur me partnerën. Nga pikpamja e biznesit, si sot e premt, ashtu edhe nesër, mos e humbni kohën me njerëz që vetëm flasin, edhe kur timonin e kanë ata. Shigjetari, në dashuri, nëse keni diçka për t'i thënë partnerës, mos u përmbani, vetëm në këtë mënyrë mund të shmangni egzagjerimin e një problemi. Në punë, megjithatë, mos e vendosni vetën në plan të dytë, gëzohuni, po vinë mundësi të mira. Bricjapi, në ditët në vijim, Venusi do t'jetë i favorshëm, kjo garanton sukses më të madh në dashuri. Në punë, megjithatë, të reja po vinë dhe do të jenë aty deri në fund të vitit, ndaj mos u kapni të papërgatitur. Ujori, me hënën dhe Venusin kundër, diskutimet me partnerin mund të ndizen edhe për gjërat të parëndësishme. Sidoqoftë, është duke u folur edhe nëse situata nuk është e mira. Komunikimi duhet të jetë i fortë dhe të shikoni drejt së ardhmes me besim. Dhe shenja e fundit, peshqit, mos krijoni polemika të panevojshme. Kjo një kohë e mirë për dashurinë, do të keni mundësi të përjetoni emocione të veçanta. Sidoqoftë, në punë, nëse në këto javë kultivoni mundësinë që ju jepen, në fund do të shpërbleni, sepse stimujt nuk do të vonojnë.